Në rast se të kujtohet në 2013 kur ky erdhi në pushtet nëpërmjet dy gjërave të pandershme. Spari mashtroi ose bleu ose ofroi në alancë ish presidentin Meda, i cili ishte shumë komfort në bashkëpunimin me Partinë Demokratike, dhe së dyti ky erdhi në pushtet me njerëz të inkriminuar, produkt i krimit organizuar, të cilët grumbulluan më shumë se 150.000 vota dhe përrjelloi ky trend vazhdoi që nga ajo ditë dhe deri në ditët e sotme, dhe sot ju dini zëvendës kryeministra, ministra dhe më shumë se 60 kryetarë bashkish të dënuar, persona me precedent kriminal, ku të gjithë personat që zgjidhen nga Rama mjafton të shërbejnë qëllimit të tij. Nuk është e rastësishme që një pjesë e madhe e tyre nuk i bëhet kontroll background check, që i themi ne këtu, kontroll i të kaluarës tyre, dhe sa herë që është zhvilluar ky background check, një pjesë e frikshme e pjesëtarëve të tij rezultojnë me probleme kriminale. Spari. Së dyti, nuk është e rastësishme që e gjithë struktura e tij e të gjitha qeverive është e super korruptuar. Ata janë një sekt hajdutësh, anti-shqiptarësh, anti-familje, anti-komp, anti-fe, të cilët qëllimin e vetëm kanë vetëm vjedhjen